Sa mija që i tutën krejt, sa mija që ka shumë pare, apo... Qëta një distancë që kishme qenë 5 minuta, për personin që e kam unë këto sonë të tëftuar, mundet mu... Unë kam qenë kështë e gjallë problematik. Bura që i kanë dy ose më shumë gra. Dyrë të zyrave të PDK si ke atë me shkel. Këta dalë, shumë gabim. Shumë gabim, farë gabimi. Po shumë gabim, po të dosh me stime që të ne vazhdojnë anë ti, po. Samil Ushtaku ja jep Berat Buzhalës 200.000 euro. Ta, ja, tha, me ty kena punë tash, hajde, po. Ta mërgimi, tha, shako, hajde. Ta shetemi dë, ku këtë që e më ka tupë në pak me i thonë, po s'kom qarë. Edhe mu më shkoj nerva. A të shkoj nerva Albini që të përmendim fund? Kom edhe emrat të grava të bojzave, po që i kom emna, jo me emrat të njështë. Jo, Rahim Struja. Jo. Qështë është ajo i sjellë, se ose. Vec. Me që fteli jam. Dil një herë ka dera jam. Te kodit civil, ku që ndronë Samil Ushtak? Wow. Mun është me snap, se së... Hiq. Pshin. Jo, e drenica ja ka jep. Po. Ka thënë të kuq. Ka bënd. Dhe pime e god dhe njështë. Dhe ashtë ta nuk më qoj, po lëtë më ka ndalë. Dhe në orë 2, 3, një, shkoj para në orëve këshu vetë një. A kina e probleme Ramiz Vladrov? Po, respekti matë madhe kam për kryetarin e Partisë Demokratike, me Emri Krasniqin, Alvinin nuk e du, sidomos, kur je i pavajshëm. Unë veç po i nali kamerat. Sonte me mua, është ish komandanti i ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe nën kryetari i komunës së Skënderajt, zoti Samil Ushtaku. Kam kënaqësinë që je këto, faleminderit që erdhe. Faleminderit vetë. Tash unë i thash që nalën shumë njerëz edhe i përshëndesin, e kumë pa vetë. Qka po du me pytun, a është për një me krejt qaj respekt qa që madhë, a mos edhe tutën ka pak se, se dipë se ka lafe që tutën pak njerëzit prej teje? Po këtë pytje ma të mirë është një abu qëtarëve të Skënderajt, realisht. Po qëfar ndjenjë të ajapin ty? Unë mënej që respekti që unë e kam ndaj qëtarëve të komunës, po ndaj shqiptarëve është jashtë zakonshëm. Prandaj respekti gjithmonë kthehet me respekt. Unë komunikoj me qytetarë për çdo ditë. Unë nuk e mbylli telefonin asnjëherë. Ka qytetarë që më tret edhe në 12 edhe 1 orat e natës. Unë kam telefonin në opër. Jam përpiq me i dalë ndihmë me ato mundësi që unë e kam pas. Dhe mendoj që në Drenicë, po në Kosovë nuk frikohet kërkush. Nuk e ka asë një arsye më frikohet. Unë mendoj që komunikimi që unë e kam me qytetar, respektin që unë e kam me qytetar, ata më kthejnë me të njëjtën monedhë. Kështu që respekti është ndërsjellët. Çka po di unë, pyeta se sot pak a shumë është e bazuar e prej metnime, a dën që thojnë, a thashë theme pak. I kam thash një tri thashë theme. Hajde për ty. Vesh mi konfirmat, ose ju. Tri sanë që i kena një krejt, për Samil Ushtakun. Ta shohim, a janë vërtet ajo? Ne. Ka pas në e rast që dyrë të zyrave të PDK si kjo apë me shkel? Jo, nuk është vërtet. Dhe mënë, dyrë të PDK së për mu janë dyrë të shpisë time. Dhe unë se linë e Partisë Demokratike, apo shpinë e Partisë Demokratike, e shmëj dhe respektoj shumë. Nështë a janë pak ma po më të parë ma i ashpër, po për vërtet është këndë ryshë. Me dorë li hapë, si kret njerëzit. Ta shëthejmë i dë, ku këtë që e më ka tupë në pak me i thonë, po së kam qarë. Hajde. Ta shëthejmë i dë është, Samil Ushtaku i a jep Berat Buzhalës 200.000 euro për portalin. Berat Buzhalën e kam shumë ikë, e respektoj shumë, po pare nuk ka ndodhë me dhënë asë një centë, dheri me tani. Si ka ja pare? Unë kini mundësi edhe me vërtetu, e që sështë e vërtet. Se dija e mërë nëjë kush mundin me vërtetu, po gjithë sëse, vesh për me i qartësu, jena ka i flasim, unë thash e thame janë, s'po i thamun. Do më të ki drejt me popytje, po unë e po të thamë të vërtetër. Hajtë shkoj pak ma në personale, edhe të largurë në pak të shto. Do... Disa portale, gazeta e patë mbo një list me një ko, këta janë njerëzit në Kosovë bura që i kanë dy ose më shumë gra.
Për ma shumë nuk kam, po dy graj kam. Dy graj ki? Po. Do thonë, prej tre thashe themeve që i patëm, një është e vërtet, dy tjera të bjenë, veç talëm atë. Prej njerëzve që i shojmë media, gjithkohën, gazetarve, kush janë për juve ata që i konsideroni miq të taman? Pe gazetarve? Po. Thashe të njere, Berat Buzhalin kam shumë mik, edhe respektoj shumë, kam ma shumë komunikë. Kam komuniku ma shumë, edhe për shkak që a i ka qenë kandidat dhe deputeti për Partisë Demokratike, dhe kjo më ka jepat mundësin që t'jam ma mik me Berat Buzhalin. Tjerë t'i respektoj, po nuk e kam nëj mik, kështu tjetër dhe qanë. Nuk e një raporte më ma ta, Ferta. Jo. Prej Partisë Demokratike të Kosovës, kush janë njerëzit ma ta, Ferta, për juve? Unë i respektoj shumë misht apo shokt e mi, po i respektoj edhe antarët e Partisë Demokratike, po respekti matë madhe kam për kryetarin e Partisë Demokratike, Memli Krasniqin, për shkak të fjallës e tina, për shkak të burnis, dhe gjithë shka që ka kryetarin e Partisë Demokratike. Unë shmej shumë, nëse dikane shmej ma shumë, nuk besoj që shmej ma shumë se sa kryetarë në Partitë Demokratike. Kam shumë mish shok në Partitë Demokratike, është në mënë numëri i gjatë, shu që nuk duke është lista e gjatë. Mirë, po du pak me kalute do tema që kanë qenë këto ditëve të fundit, te kodit civil, ku që ndronë Sami Lushtok? Wow. Po i s'kam, duke kam dëshirë një përzike kënë në njëtë vetë, se cili ka jetën dhe mënyrën e jetës, se cili ka ato që e dënë edhe mundet me... Në më thonë jeni pro votimin? Unë asë nuk jam pro asë kune, edhe unë jam pro familjes, sepse vetë i kam 8 fëmi, i kam 14 nipa dhe mesa, dhe unë jam pro familjes, me gjithat jeta personale se cilit është jetë... Nuk më pengën mu, dhe më thonë, vjetas... E bona këtë pytje të unisë pak prej mërgimit, se bajak e kunder del. Thash, mos jeni njëjt, me qëndrimit. Nuk deshta me folë banalisht, po më kujtuat njëre, një rast kur do djemë dhe do vojza të reja, ishë nërë me do plakota në ofresi listë Partisë Demokratike, dhe unë rasisht po kalaj atë pare dhe kërë më ponë ata, a tha, me ty kena punë, tash, hajde, tha, mërgimi, tha, shako, hajde, tha, po, e une, ka dhe i masë emisioni që e këmë thamë. Hajde, tash. Jo, është banal, se e kësha thonë. E bojnë akështu me pi. Me piga, jo. Ajo, jo. Tregoj masë emisioni nëse nuk ka. Duhë është amo gjithë qysh. Alkohol konsuman, besaj? Po, dhe, zakonisht, në mund, verën, rakinë, një gotë pi, birën nuk më pëlqen, po venën po. A kina i rast që e dhe shumë najsan? Që kështë dosh me të regu? Kur kom qenë njëri. Qka ke bo najsan gabim? Shumë gabim. Shumë gabim. Shumë gabim, po që nuk kam... Dëme nuk kam forës në gudim. A përshë që të kumë bush gotën, i kam edhe dy shishe. Të dosh me stime me të regu. Masë emisione që dhe në vazhdojnë anë ti, po. A, okej. Nëse më tregon që ato, po, pa tjetër. Hade. Që ato që apote mi tregu. Asë së tregon. Edhe naj mesaj që i ke qua, asë ato së tregon. Mesajja nuk shkri shkur. Asë shkru mesajja. Asë shkur. Në më latë nuk, në më në shumë rrë dhe ledzaj, po me shkru nuk shkri shkur. Mun është me snap, sës... Heq. Pshin. Jo, nuk e përdoj. E kam ideal që kur komunikan me qytetare, në më aj meret me mesajja, kurse vënde, asë nuk shkruj, asë nuk i ledzaj. Okej. Mi ledzojnë. A me ndonë që ju shko nërva njerëzve për diçka? Pa, me siguri, po. Për çka kështë mujtë mi ju shko nërva njerëzve? Nuk e di, po. Me siguri, edhe mu më shkoj nërva, dhe më ka... Që për qatë shkoj nërva njerëzit? Po, kur janë njerëzit e pasin qertë. Kur njerëzit nuk e të regojnë të vërtetën. Kur njerëzit rajnë pa nevojë. A të shkoj nërva Albini që të përmendim fund në soancën që më bajti? Oshte që dërshme, po mu mërë mirë që më përmeni, edhe më përmeni të punit, dhe thashe dhe ma erët, dhe më
Ky fundit mohet men, ja të portë. Okay, kështu që, po, konjuft sa ke pak ma korekt amon që të pjesë. Kështu, nëse e bojna një krasim, do më thonë? Realisht unë, kur kom dalë për i burgut, i pa ta taku një ere të vorët e jasharve, të vorezat, visavi merin edhe konjuftët, dhe ata dyshysh sikur nuk e kishin nuk aguzimin a dëshirin me më folë, dhe unë e shkuaj u folë, edhe konjunktin e kom pos një respekt, dhe më të vazhdushem. Që nuk besoj që kam asë me simpati të modhë ndaj konjunktis, po edhe me urejt nuk e urejt. E Albinin e urejt? Albinin nuk e du. Nuk e dënë, po të urejtja është pak në djenë ma e fort. Po nuk e dënë përshkak në më njëra që shtilë taj. Cële është gabimi maj madhë që po e bënë Albin Kurti? Jo, gabimi matë madhë, unë mënej Albin Kurti e ka bo dhe më në gjatë 15 viteve, po më do këtë nuk e ka ditë qka është qeveria, qa e në institucionet, dhe mënej që premtimet e tina, në më për mu më bojnë shumë nërvazë. Në më në kërë premëtën dhe nuk e mana si premëtim tina. Ta është tha që më bojë nërvëz, përveç Albinit, njerëzit e tjerë për qëka të bojë nërvëz ty? E thashtë dhe njëherë. Jo me qëku nërva, po që të bëjë nërvëz shumë, që të qëtën me reagu në është ta? Jo, unë thashtë njerë që arrajnë, njerë që nuk e tërgujnë vërtetër. E ta është kërë bojë nërvëz, qëka bëndë? Dhe pime e godë venqët. A jo po shumë nërvota? Jo, apëse nuk e më përgjabit. Okej. Mirë, se do kështë jashpër, baja gje? E vërteta është që unë nuk jam jashpër. Unë mënoj që letrinjërtimin dhe më në timin e ka ndërtu dikush tjetër. Nështëta unë s'kom pas mundësi dhe edhe nështëta dhe vullnet shumë dhe dëshirë në unë që të komunikaj me shumë njerëz, po e vërtet është që unë nuk jam ashtu qysh duke, edhe qysh unë kam prezentu të tjeret. A jenë djeshëm për shambull? A qonë? Ose, a e kujton njërën e fundit që ke qajtë edhe për qka? Sot? Po, sot ke qajtë për? Sot. Nështëta nuk kom qajtë, po lëtë më ka ndalë. Rast, në më ndishëm për mu, ishte letra e Krenarës, kur e kishë bërë për herojnë në kombit i Las Kodra. Po. Në më nështë për mujë në rrasë. Po, është e vërtet që ndodhë, dhe më nështë a maherët të jo, për tash edhe nga pleshëria, për ndukët... Po, emocionohë është ma shpejt. Po, absolut, po. Mirë, tash... Mosha, jo pleshëria, se... Nëse këthejme pak të kjo koha e luftës, qka është nështë a një moment, ose një rëfim që e ki në kujtes gjithë kohën? Diqka që... Për mu... Të është ngulit, është në trupë. Ja, ka shumë raste. Unë e kam thonë është a e ma pak në premisionit tjera, po mu më ka rao me po shumë kufuma, shumë, po dikon ka 300 burra edhe gra, dhe vënë këm pos fatin e keqe edhe ka imbules, dhe më thonë, kokës tjauqes, dhe më njën moment e traumat fështira, njërës pa kokë, njërës pa kam, pa kry, dhe më thonë me loj raste, shtu që vërtet lupta... A është diçka që të përcjelë dhe ditëve të sotë në ashtat që të... E kam thonë, për më do këtë emision në fundit që mu më do nuk maherët më ka do ma shpesh, po edhe tani ndodhë që në ora 2, 3, 1, që ka i para vorëve të shokët mi. I kujtej shumë, dhe saherë që unë t'i kam nipat e mi, mesat e mi kujtej edhe ta, sepse me sigurit që nipat e mesat këshin pas qef, këshin pas dëshqie që t'i kanë gjyshrit, pranë që kanë mundësi me javë lëmu flëket, që t'kanë mundësi me që në qërë dhe në shkollë, po që nuk e kanë atë fatë. Kjo më bënë dhe më në shpesh më një keqë, po natyresht që pa dëshmorë dhe pa viktima dhe nuk ishtë ndodhë asë liria që nga sot e gëzojnë. Kështë që emocionet janë të përzira.
Po, normalisht. Unë mënoj që unë dhe një pjesë e modhe shokët mi, bashkëvistarët mi, dhe mund lirin nuk e kanë luks. Unë mënoj që për neve është më rëndësi që pushtu si serb nuk o këtu, po knaqësi, dhe unë nuk e besoj që kena më brendin tonë. Pikrisht për shkak të humbjeve të mëdha që ka ndodhë gjatë luftës. E qartë, a ki një moment nashta gjatë jetës tonde që thu që ke u konë qaj momente që të ka ndryshu komplet si njeri, si karakter dhe që e ke po jetën ndryshe? Po, ka momente. Ka momente që ma ka ndryshu pozitivisht komplet jetën time. Lindja e nipit. E nipit? Po. A duhet ma shumë nipi se sa fëmija jëtë? Se e nina që ta kretë kohën ma shumë po e dhe që nipin besën se sa fëmija në tënë? Problem është ndarja, po njeriu fëmijët e vetë, dhe mosha e re, nështë nuk ka kohët njaftushëm, që edhe mi përgdhel, po edhe me posko me najtë me ta ma shumë. Kurse nipat edhe mesat ki kohën ndoshta ma shumë, edhe pse nuk kem njone për tyre, po vërtet, nipat edhe mesa duhen shumë. Ashtë, se më qove gjyrësi të shpia, jem ka të imaginoj të shpia jote, a mundu me të pana herën kuzhin të gatu? Jo. Kura? Ska ndohë dheri me tani kështu që se besej. Jo. Më që me ongëri pëlqen besej, normalisht. Gjithë. Qëka preferon më shumë? Që shbe jo edhe në luft, a jo, s'keni gatu asë në luft? S'kom pos rastë, në... Asë naj punë të shpisë nuk banë, asë kur gjo. Tani pëthatë si jam jashpë, përveç dupë. Po jo, nuk dhe me thonë që unë nuk bëj punë të shpisë, jam jashpë. A mbjellë speca, për shambu? Po, ashtë i jo, së më ka ndodhë, halo, të shumë avonë. Pritët, pëtanë. Pritët, më avonë është. Të po bashë. Ok. Si karakter, a je gjelozë? Po. Jam. Pse? A din që është kam zambe fasi se jo bëj që të piti njerëz dhe thonë jo, si jam gjelozë. Jo, në jam. Po, okej, në shumë njerë. Për që, gjelozia dhe vonë ka... A je shumë, nëse bojna njo dherën 10, 12. Qatë të dikun. Okej. Me sport a merësh? Po, jo merë ma heret. Kërë kam qenë i ri, kam qenë portjeri Drenicës. Mas luftë kam lujtë shumë futbol, lujtë ping-pong, futbol. A kona e artë marcial në i sanë se përna abisin kovit fundit plët artë marcialit të... Jo, kur kam qenë fort i ri, të monë një me pak një ku shkurt me bëks, po me futbol edhe kam desh dhe du futbol në allo. A ko përna, lujtë ping-pong, tash, po jam tip sportiv, të monë, e du shumë sportin. Bjeshkve së në gjitë është? Rol, në më Ramushi më kalenë, në pak më... Po, Ramushi, atje është, kitë kohën. Okej, muzik? Po. Qka? Vec, me qëfte lija. Po, është muzika e me preferu, më kështu që... Qështë e po emre, nëjë? Kështë është i preferu me? Jenë... Unë veç një anga i prej që aty në. është familja Bojra, e Skënderajt. Unë është një këngëtor jashtë zakonë shumë dhe e du shumë, e respektoj shumë, po ka dhe tjerë që unë i du dhe i respektoj. Dhe më ka shumë këngëtor të kësaj muzike që vërtet janë të komunës e Skënderajt dhe po që kënë shumë bukër. Unë e kom me një kretë kënë ato që e kënë atë kënë, dil një herë ka dera jemë, kush është e zoju shë e ime, që shë e kënë. Kërë i nga konë tri, nga ngu ato, ja bo. A jo, mo, s'me nga një. Veq e pas kënë ngu. Qajtë në mbu, veq ato e kuptojnë pak, nësi e kam pak rrëmlemi kuptu, ato jam pak ma, kështo, veq, repe, kështo jo, dhe më thonë, jo, jo, jo. Nëse ishe kësi pas në ku, qka është diqka që e kështë ndryshu? Një veprem që e ke bo, dhe se kështë bosat? Në është ta kështë ndryshu shumë qka? Njodi qka që nështë të torturën kështu, pse e këmë bëhë që të sanë, parat?
ku dion. Jo, nuk kam diçka të veçantë, po kisha ndryshuar shumë çka. Çka? Shumë çka. Fenomeni. X. Na sa kalzon. Si ka dalë pim. Për shans, në kalzove san. Halon, për nëse që ka pyti halon. Edhe një zati kem. Andra jote si fëmi. Andra e paralizuar. Ka shumë. Një ona. Kur jesh i ri, edhe ambicios, dhe mund ki shumë dëshira. Dhe unë mënoj që një pjesë e tyre, e vogël, mu është realizu, po ndoshta ka dhe shumë të tjera që unë kisha pas dëshimi plëcu. Ok. Ne e dim pak për mërgimen, po për fëmijët e tjerë nuk e dim çka bojnë, ku janë, ose me çka meren. Kemi do gju, prap, thashe theme, jetojnë jashtë Kosovës? Jo. Na i një, jo? Jo, këtë familjen e kam, po më nëjë familjen e ngushtë e kam këtë në Kosovë, unë e kam edhe dy vëllezër tjerë, një motër që më ka vdekë, e që e kom desh shumë, e kom desh ma shumë se babën, se nonën, në më kam qenë shumë i lidhur për saj, më ka vdekë para dy vjetë, të atë basisht më ka vdekë në moshën po thuj si 80 vjeç, po kam qenë shumë i lidhur me të. Në më edhe tash kur flasë, në më në... A është personi që aja, të mungan mas shumë të njetë? Aja është mas shumë të njetë. Unë e vizitaj shpesh në varën e saj. Aja e ka 7 djemë dhe 6 vojza, po mota ka qenë e jashtë zakonshme. E ke ndisi më bështetjen më të madhë ndoshta? Absolut, po. Unë kam qenë kështë e djallë problematik, po më bështetjen më të madhë kam pas pesaj, dhe e kam dy vëllezër, një kam në Gjermani së 50 vjetë, po thujse, dhe tjetërin në kam në Skënderaj, kam punu si mësus, tani punon në Krisht Kuq, po me familje jena okej. Okay. Sta shta e jëmë kom problematik. Qka është veprimi ma problematik që e manë manë që e ke bo? Valla ka shumë. Hajt, kështë që nuk, tri. Ma mirë, unë e upshtet, apo ngoj. Ma mirë që mos jetim, po kam qenë, po i arsyeshëm kam qenë problematik. Problematik i arsyeshëm? Po. Qish me kuptu këto tash? E po, kjo është, nuk e kam bu nëj gabim që e kam peng sët, po. Që më kanë dohë atë dhe kam peng, po. Tash kur pëthu, apo fol për shkollë që ke ik prej ore, sa ka nëjë thanë matron? More, va, jo dhe matron, ma, matron. Kohen e lirë që shë ka lanë, që ka bënë? Kam shumë pak ko, të lirë, dhe unë vrejtër matë më nga familja kam që së dhe mos vajzat, dhe më dojnë ma shumë me më pasë safer, dhe ma shumë me komuniku me mu, që ka një herë ju kërkoj falje, dhe më përshka politikës, dhe më unë e kërë të marë një punë, apo një obligim, më në mundona dhe më thonë, me thonë gjithë ka për veti. Në më në shumicin e rastëve jam në për darka, në për takime, në për nejet të ndryshme, po nështëta në familje nuk i kushtej sa duhet, edhe pse dalë shpesh në darka e në dreka, po unë mënoj që nuk është mjaftoshim asë një herë, dhe më thonë që të kalesh me familje ku ma shumë. Shtu që familja kritikin më të më dhe këm për familjes, që dhe mos për vajza. Që s'ki ko, normalisht. Pra po shkoj te, thashe thamet, veç kena një shumë sa ne për ty, po s'na ke jap shumë rasën edhe me t'pyt, shto drejt për drejt bashk, thojnë që ke bo shumë pare. Faleminderit. Mirë është kur thojnë që ke bo. A, ke bo? Unë mëne që kam jaftu shumë sa me jetu në mund normal që kur të tjeret. Sikur të tjeret? Së vërtet, nuk është të vërtet, kjo është letash. E, mundu me këqyre. Absolut. Kujt interesan? Kujnat interesan, unë jam shumë shumë i hapur, kështu që thash kam mjaft sa me jetu mirë. A kina e problem me Ramiz Ladroci? Asë një problem unë me Ramiz Ladroci nuk e kam.
janë 100 fije që mu më bashkojnë me Ramizin, kurse nështë pak momente që mu më largojnë për Ramizit. Nuk kam nëjë komunikim me Ramizin, kemi qenë dikur shok, kemi veprimet apo angazhimet i kemi bo në një kohë bashkë, po që sot nuk i kena, kemi ditë sot. Nuk e kam asë që jasë një. A ki telefonin me vete? Ja, dhe është ati djallit. Ja, dhe është me po, a ki na i grupë kështu me shokë edhe që shja këllon në amrën? Jo, nuk e kam asë. Ski asë grupër? Jo, në mëmë telefonin në... I vetë minjeri që s'ki grupë. Nuk frigurë në amelon telefonin në shpe. Në mëmë që shumë punë atërë. Kështu që kam edhe emrat e grava të dvojzave, po që kam emna, jo me emna të ndryshme. Jo, rahim stru, jo. Jo. Qështë është ajo i sjellë, se ose një dyun. Ok, qka menon që duhet me ndodhë në zgjedhjet e ardhshme? A duhet me hup Albini, a jo? Unë kam bindje që Albini kam me hup, kështu që edhe duhet edhe kam qef me hup. Qef ki, po a kam me hup? Po, unë besoj që po. Shumë ka në bështetje. Ka pos. Ka pos. Absolut, ka pos. Ku po bazojnë? Me thonë që ka që lërë shumë ka pos. Po thu që se ka mo? Nuk e ka. Tash, unë jam në teren të vazhdu shumë dalë komunikojnë me njerës. Nuk po flasë që për drenitë, sepse drenitë sa ja ka jepë. Po. Ka thënë të kuqë. Ka pos shumë dëshi. Po, unë menoj që e shodhën e për pjesë tjera të Kosovës, në mund që Albini nuk e ka atë frymë, po njerëzit e kanë kuptu që kjo është një mashtrus i madhë. E qka është ka bën nga bim opozita, pra, në që të rrasë? Pse edhe pomuni? Jo, nuk po flasë që apo bën opozita, se opozita në mund është në opozit. Opozita, diqka është mongu që atë që së... Qëre, unë mënoj që opozita nuk dhe me një rrugën e vedendosjes. Populizmë. Me gjuhë me vo, me gjuhë me ujë. Unë mënoj që e vërtet është kërë nuk është e ashpër sa duhet, po unë mënoj që opozita bënë mjaftushëm në mund që ti të regoj opinionit për punën për ato që apëndohet në këtë qëveri. E kush me ndonë që ka me i fitu zgjedhje tash, masi Albini pas ka me hukë? Unë me nëjë, unë besoj që i Partia Demokratike. Me Bedre Hamzën në krye? Absolut, po. Kështu që dhe i sëtë në ka dojë prognozët, të shohëm sëtë. Ta shohëm. Unë e hisë nuk përdu me i marë ma shumë kohë, kom sa në plotë me vetë, valaj, po e lam na mas nejme, i diskutu në gjonët, qa si pa para kamerës, përdu me piti qka tjetër për fondë. Qysh ki qef me të mbajt me njerëzit e Kosovës? Unë mënoj që... Sa mija që i tutën krejt, sa mija që ka shumë pare, apo... Unë mënoj që... Sa mija që ka luftu... Qytetarët e kumë në stemë, kam qef edhe unë bëse që i mojnë men për ndryshimin e masë që ka ndodhë kumë në Skënderajt. Nuk kam qef... Unë nuk i besoj kësoj teorie që dikush frigohet, sepse... A ma edin sa shumë e thonjë? Në thonë qatë shumë e kumë një dhe onë, sa të regova, onë nuk jam frigune herë para në interviste më shumë. Nuk e besaj këtë pjesë, po... Po jo, mirë, sens, nuk në dhim të kur qumë. Nuk e besaj këtë pjesë, po tash, onë nuk kam që më mojtë menë për diçka tjetër. Unë e besaj këto që betëm, unë përja 50 vjetë kam më mojtë menë dhe vonë për ndryshimin e malë që ka ndohë në kumë në Skënderajt. Realisht në Skënderaj, thashtë që kam qenë prezente dhe vetë me një intervjist që keme realizu ma heret edhe kom pa respektin shumë të madhë që u kom probleme realizu intervjist në fakt prej njerëzve që është do shkrit konë mi përshëndit që ta edhe e nisa me atë gjëmë. Po të tjerët në Kosovë përveç Skënderajt? Po ato kam bazën në... A ty e do më thashtë? Këta në Prishtinë, apo ata në Prizren, apo në një pjesë tjetër të qytetit, në nënë ata mund me tregu Në mënë, qysh ata kanë qepën apo, qysh kanë ata dëshimën apo. Në mënë, unë mënoj që shërbimet sërbe kanë posë qëllimës që mos me lonë figura transishme në Kosovë. Në këtë rasë edhe neve, dhe mënë, unë mënoj që ma shumë këti mazhë, apo letër njëftim që sëtë dhe kemi... është prej shërbimeve sërbe, paka shumë? Unë mënoj edhe prej shërbimeve sërbe, dhe prej njerëzve, dhe mënë që nuk në njohin fare. Unë nuk i gjukaj njështë e mi
nëse thonë diçka për mua, sepse ata më njohin. Në komunën e Skënderajit, njerëz të Skënderajit, edhe ato nuk më duan të gjithë. Do të ka njerëz që domethënë nuk na duan edhe kjo më ne që është. Është okay. Normale. Është normale. Domethënë vetë fakti që unë kam vetuar po thuj se 90% kur kam në burg kam qenë unë. Nësë kam qenë jashtë siç. Po. Dhe unë i kam fitu zgjidhjet. Në njerëz të kanë vlerësu punën, angazhimin dhe komunikimin me njerëz. E përmendë burgun vetë. Qysh është me konë burg? Qka po, ke menu që atë ko që e konë burg, qysh e ke kalu ditën, natën? Valaj, nuk është letë. Burgu, nuk kam dyshim. Qysh ja del njeri me dalë mentalisht sidomos, okay për i burgut? Sidomos, kur je i pavajshëm. Në mund është të fështirë me kalu edhe ditën edhe natën kur ti je i pavajshëm. Burgun, si çdo i burgosin, në mund me sport të vazhdushëm dhe librat e krytë. Në dhe në krejtë qatë kohë? Kam ledu që asë kom ledu, në mund se sa vjetë. Në burgë, s'ki dhe mund në nëjë rrugë tjetër. Vishë një të fundit, të shumë, a ka me bo Albine asociacionin, a jo? Unë më nëjë që e ka bo, e ka bo, po. Paka shumë. Veç pësile të rrath. Pse është ka e bënë qëto pësile? Pse pësile ta? A është ka pretendon me hupe dhe me jalon dikuj tjetër, apo? Jo, unë më nëjë dhe me jalon peng, dhe më në këtë pjesë, sepse dënë që edhe herë me fitu votët, dhe me alo dikuj tjetër me bo, nuk e besoj, që më kësim asë nejë vëzën këta e bënën, apo? Unë mënoj që kjo e ka bo asacionin dhe ka fillu me realizu realisht. Vesh marja targave nga ona sërbë dhe mënë është një pej asfaj që ka ndodhë. Sa në personalit tjere sështë kam kalzan kërë gjohë? Po një pjesë ty në i ruina për vete, nuk e kina për publikun. Po, a dhe nësallë sanë, janë me interes publikën shumë. Po, kush është interesu, do mas kamerave, mas kamerave, gjona, mas kamerave, dhe mund të aldojmë gjithë shka. Unë veç po i nali kamerat, shihemi në epizodin tjetër. Faleminderit.